Ky është Aprim Zabeli. Ishte vetëm 8 vjeçar kur lufta e fundit në Kosovë ia mori baban dhe vëllain. E pikërisht ky moment ishte kur ai si fëmijë vendosi të shërbejë atheut duke u bërë kështu pjesë e ushtrisë së Kosovës. Afrim Zabeli duket se ia ka arritur qëllimin duke u bërë pilot i parë i ushtrisë më të re në botë, të cilën vendi ynë e gëzon. Togeri 28 vjeçar që vjen nga rrezalla e Drenicës të komunës së Skënderajt, rrugëtimin e tij në ushtrinë e Kosovës e kishte nisur në vitin 2011 e si pilot u certifikua një ditë para se PSK-ja të merrte epitetin e ushtrisë. I diplomuar si pilot i PSK-s në Akademinë Ushtarake të Turqisë, në intervistën e dhënë për Arbra Shpekimpa, tregon se si u përzgjodh të jetë pjesë e këtij shkollimi jashtë vendit. Gjithë e dinë që lufta e fundit na bëri dëmet të mëdha. Në luftën e fundit kam tumur babajnë edhe vëllajnë, janë martirë të Kosovës. Edhe atë lindi dëshira ime që t'jem pjesë e ushtrisë Kosovës. Në vitin 2011 u bëra pjesë e ushtrisë. Në vitin 2012 është hapë konkurs për Akademinë Ushtarake në Turqi. Atu në aplikova dhe u përzgjedha që t'jem njeri prej kadetve që do të vazhdoj Akademinë Ushtarake në Turqi. Dhe në vitin e fundit në Akademinë Ushtarake, Kosova dhe Turqia bën një marrëveshje që pilotët e shkollohen në Turqi, edhe aty është bërë një përzgjedhje, ka pas disa teste, si kur teste fizike, psikologjike, me shkrim, dhe arrita që përzgjedhen për shkollën e aviacionit të Kosovë. Dhe e vazhdova shkollën që ka zotur 13 muaj. Kjo ishte një knaci shumë e madhe, pasi që ke mundësi nuk jepe çdo kuj që ta ndjek atë shkollë. Mirë po, knacia me madhe ishte kërë përfundova, pasi që u bërë edhe pilot i parë i ushtrisë më tre në botë, që ta shë u bërë një vit pas formimit të ushtrisë. Dhe kjo është një krenari shumë e madhe për mua, që t'jem edhe pilot i parë. Pas që ushtria e Kosovës ende nuk ka një helikopter ushtarak, Togeri Aprim Zabeli, duke thënë se fluturimi i mungon shumë, tregon se çfarë pune po kryen aktualisht në ushtrinë e Kosovës. Për momentin jemi duke punuar në dokumentacion, manuale, doktrinë, rregullore. Pas të përfundojmë këtu, shpresojmë që një të ardhmë shumë të shkurtë Kosova të ketë edhe helikopter të vetë. Tani jemi tre pilotë. Kemi edhe dy pjestarë që janë duke shkolluar për mekanik, edhe ata janë duke ndjekur shkollimin e Turqi. Zabeli më tutje të regon për provojat e ti që e ka në këtë profesion. Shkolla aviacionit të Kosovë për pilot helikopterit ka zotë 13 muaj, ku kam fluturuar me dy lojët helikopterit. Kam 140 orë fluturim, 30 orë kam fluturim me një helikopter më të vogël, Augusto Bello 206, kurse 110 tur kam me UH-1, është helikopter më i madhë. Është knaci shumë e mirë kur ti jesh në qiell, pasi që çdo gjë që nuk mundesh ta shikosh nga tuka, në një profil krejt ndryshe, është nga helikopteri. Togeri Aprim Zabeli kujton edhe kohën e shkollimit të tij në Turqi. Kujtimet janë shumë të mira. Kisha me cek një fazë të pilotimit që ka qenë pluturimi taktik që bëhet një lartësi shumë tëllt. Ato është edhe adrenalina shumë e madhe. Edhe ka qenë një ndër fazat më të mira që une e kam lirësu që është më e mira, pasi që edhe e zhvillon vetën në komanda, në pilotim, në reagime, gjithë shka është do më do që e bën e ndjenë që pëndodhë dhishka, edhe shme thonë, reagime shumë i shpejt, imësojmë reagime shumë shpejt, asi kur sulmin nga armiko, levizje taktike, afrimet në përbishka, e tjera. Zabeli, duke thënë se sa herë kujton baban dhe vëllajnë, i shtohet dëshira për punë, deklaron se misioni i ti është t'i shërben atë dheut në çdo aspekt. Unë jam krenar që jam biri një që kam babajnë martirë dhe vëllajnë, dhe jam në institucionin i cili është duke punuar që amanetin e dëshmorëve të asoj në vend,
Një herët edhe disa vite më radhë është institucioni më i besueshëm në Kosovë. Edhe unë sari kujtoj si babajin, vëllajin dhe gjithë dëshmorët e Kosovës, vetë sa më rritë të vullneti për punën dhe atë dhe dashurinë, që të jemë sa më i sukseshëm në çdo aspekt që të shërbej vendit. Ndryshe projekt ligje për shëndrimin e PSK-s në ushtritë e Kosovës është miratuar me 14 dhjetor të vitit 2018.